Miqtë të vështatë, përshëndetje. Jemi takuar përsëri, po kthehemi në një tjetër ambient, sepse do të fillojmë një program të ri. Dhe ashtu siç mund ta shihni, ky është një ambient kuzhine. Çka do thotë që edhe programi që do të prezantojmë së shpejti është një program gatimi. Së bashku me mua është edhe Mikesha jonë e përreshme që do të jetë në këtë emision, Eriketa Peshoto. Eriketa, përshëndetje. Përshëndetje Besi, përshëndetje të dy teleshikuesi. Është kënaqësi që të jemi së bashku. Eriketa është nga Brazili, ajo bashkë me bashkëshortin e saj jetojnë në Shqipëri për disa vitesh ku edhe shërbejnë këtu. Na tregon çik më shumë për veten Eriketa edhe për shërbesën tuaj në Lezhë. Po, ne kemi dëgjuar për Shqipërinë para disa vitesh, edhe buri imi pëlqeu shumë histori nga Shqipëria, edhe ne jemi misionar, edhe për këtë arsye ne kemi ardhur në Shqipëri në vit 2006. Edhe prej andej pastaj nuk keni dashur të largojeni, jeni mësuar me shqiptar apo? Po, jemi gjithë me shqiptar. Zemra jone është gjithë me shqiptar. Ju keni edhe një vajzë që jeton me ju, edhe ajo është në shkollë tani? Kush? Po, ajo është një vajzë shumë e bukur, shumë e bindur, lavdë Zot, se kemi mësuar vajzën në rrugët e Zotit. Edhe quhet Emanuela, edhe është në shkollë biblike tani. Ne jo pa qëllim kemi zgjedhur që të bëjmë një emision gatimi me Eriketën, sepse Eriketa në një nga shërbesat e saj në qytetin e Lezhës ka edhe kurse gatimi për fëmijët apo edhe për vajzat të reja, apo jo Eriketa? Po, në fillimin ne kemi qëndruar në Tiranë, edhe për të mësuar gjuhë, deri sot jemi duke mësuar, por kemi punuar atje në Bathori në 5 vite para kemi punuar. Pastaj kemi ardhur tek Lezhë. Në Lezhë. Dhe tani gjithmonë përveç recetave që kemi për sa i përket gatimeve, ne do të kemi gjithmonë edhe një recetë shpirtërore që ti kujdesesh në veçantë për të ndarë një fjalë inkurajuese me shikuesit tanë. Pse mos e nisim këtë emision të sotëm me inkurajimin që kemi përzgjedhur për sot, edhe pastaj vazhdojmë me prezantimin e recetës. Po, unë gjithmonë këm mësua se kemi nevojë shumë për zëheqje Zotë, për drejtimi Zotë, për gjithë shka që ne bëjmë. Edhe si misionarë që jam, që do punë që unë bëjë, unë këm qefë për të punua me gratë, me vajzët, kemi shumë kurs të ndryshmë në kishë jonë, edhe ne fillojmë me fjallën e Zotë, sepse ne nuk mund të bëjë besi asë një punë pa ndihme Zotë. Por ma shumë kurs që ne bëjmë, por ma shumë aftësi që kemi, ne të vërtet kemi nevoj por ndihë me Zotë, që gjithka mund të kaloj mirë. Edhe qëfar ke zgjedhur për sot për të ne inkurajuar? Ne që është edhe programi i parë, do është ta një gjithë veçantë për shikuesit? Po, unë kam zgjedhë një vargu që është zemri Biblis, që ne kemi mësu ështu, që është kryesori, e John 3:16. Edhe në portugalisht në dimi nga mendje, ashtu, kemi mësua, edhe është një vargë shumë e bukur që është ashtu. Sepse Perëndia e desh aq botën, sa dha birin e ti që vetë lindur, që kushdo që besojnë e ta, që në mos humbas, por të ketë jetë përjeqme. Është një vargë fantastik që ne mund të mendojmë. Zotin nuk ka kurseu birin e vetë, por në dha. A mendoj që aji nuk në dha të gjithë gjere që kemë nevoj? Gjere që kemë nevoj para është prezensi Perëndia në jetën tonë. Kemë nevoj por mësimi, kemë nevoj por lezimi Biblis, dhe kemë nevoj të jemi afri Jezusi. Se Jezus tha njëherë, eje të ki unë, të gjithë që jenë mundua, edhe unë do të japë qëllodhje, mesoj nga unë se jam perullu nga zemrën. Edhe kjo vargu ma prek shumë, se nga një herë ne jemi shumë e gërë. Kemi nevoj shumë për butesi. E zë e dhu tha për ne, eja te ki unë, mesoj nga unë, unë jam perullu nga zemrën. Edhe kjo është një inkurajim që unë ofroj për ju që na shikon tani. Do rezoj të jetën tue për para Jezus, edhe a i ka për të veprua në jetën tue edhe familjen tue, njësështu. Shumë faleminderit, Eriketa. Dërsa, sa i përket për recetës që ne kemi përzgjedhur për sot, shohim që kemi përbërësit këtu, po ti do na tregosh pak më shumë për çfarë bëhet fjalë, çfarë do përgatisim sot? Sot do bëjmë qumësht, embelsir me qumësht pluhu, me model frut të ndryshme. Okej, unë ndërkohë po i demonstroj pak edhe për kamera, ndërsa prezentojmë më pas edhe për bërësit që... Këto do t'jenë modelet për fundimtare, qëfar do të prezentojmë? Kemi banane, kemi lulushtrydhe, kemi... Portokal, mol... Kemi mamau, është një frut e nga brazilian, po. Okej,
Kemi moll, pra ashtu si shtam. Kemi kashu. Kazhu. Kazhu. Okay, edhe kjo brazilian. Brazilian, të gjithë brazilianë. Ne do të demonstrojmë se si mund t'i japim forma këtyre ëmbëlsirave, që të marrin këtë pamjen e frutave, por që mund të jenë bombone shumë të mira edhe për qerat. Shumë e shijshme, po, edhe mund të bëjë edhe në model tjetër, jo vetëm me frutë, por me zemrë. Sipas imagjinatës, po, pastaj çdo kush mund të bëjë. Ne do të demonstrojmë disa modele. S'ka nevojë të ndosni zjarr, vetëm përzi edhe. Okej, okay, fillimisht, prezentojmë pak çfarë kemi këtu. Një filxhan qumësht pluhur. Qumësht pluhur, dhe pastaj përbërësit e tjerë që na duhen janë qumësht kondensuar, po, gelatin, pluhur sheqeri, kjo çfarë është kjo? Uj kokos, ah, okay, lën kokosi, lën kokos, lën kokosi, edhe karafil. Karafil. Gosht karafili, po, si që thonë në Shqipëri. Okej, okay, përbërësit e parë që hedhim është? Po. Sheqer pluhur, më falë. Qumësht pluhur. Qumësht pluhur. Po. Qumësht pluhur. Okej. Okay. Pastaj sheqer pluhur. Okej. Okay. Po male mua më duket keq në të madhe. Okej. Okay. Është shumë. Është mirë sepse edhe për mua mësoj duke ndihmuar. Po, është shumë mirë. Gjatë këtij emisioni un kam përshtypjen që do mësoj vetë receta interesante që ti do t'i prezantosh. Po, shumë. Kështu që jam gjithmonë i vëmendshëm ndaj atyre që do përgatitesh. Bravo, shumë mirë. Edhe kjo është atë për të jap një dhuratë. Shiko sa bukur. Po, deli. Shumë e bukur. Mund të marrësh edhe një kuti shumë të veçantë, të vendosësh disa modele atje dhe është një dhuratë e përgatitur me shumë dashuri, se kur përgatiten me vetë, janë dhurata më të veçantë, apo janë? Vërtet. Kur ne gatujt me dashuri, me qefte, vërtet, del më mirë. Edhe të gjithë familje janë e lumtur. Sa qumësht të kondensuar kemi, si sasi këtu? Gjysmë filxhan. Gjysmë filxhani qumësht të kondensuar. Edhe pastaj nga një filxhan me qumësht pluhur dhe sheqer pluhur. Po. Po, shumë edhe gjithmonë duhet të bëjmë ashtu. Jo, du fshoj ose tri fshoj recetë se pastaj bëj fort. Po. Edhe më mirë të përgatisim këtë masë po disa herë, po thua, sesa të vëm të shtojmë masat edhe të bëhet diçka që ashtu është, sidomos e pikë masë nuk mund të bëj, as bëhet as shumë butë, as shumë fort. As shumë e fort. Po. Por është një shije. Ku ke mësuar të gatuash? Kush ka qenë ajo që të ka nxitur të fillosh të gatuash? A të vërtet më ka ndikuar shumë gjushja ime, se kam rytm me gjushje. Edhe ajo më ka sfiduar. Në moshë sa vjet ishe? 8 vjeç, po. Okay. Po gjithmonë ishte në kuzhinë duke shikua. E mbanë mund që ke përgatitur në gjënë e parë? Po, një kek e miel shumë veçantë, por gjushin. Qa tha gjushja? Se ajo tha, kete që do fundjavë t'i e detyrua ta ma ndihmosh të bëj një kiku. Edhe sot kemi mikse, okay, kur në takohesh në dorë. Çdo gjë po, e rrihje me dorë, përgatitje brumin me dorë. Edhe që do fundjavë... Gjushja e pëlqeu, besoj? Në filim, ajo, mendoj... Ajo, apo ishte inkurajuese? Ka inkurajuese, pa tjetë. Ajo ka vendosë përbërës, edhe unë vetën këm përzije. Ti vetën përzije? Po. Okay. Por pasion, unë mendoj se ka qenë si një aftësi, sepse gjithmonë që e familjeri, unë kishe pasion për kuzhinë, kur i shkove në duqan, gjitha kishe shumë qef për të pa kukllë, kurse unë soba, të njerë. Këto është një lëndrat e duat preferuar. Po, ishte. Okay. Të vërtet, dherë sot kur më shko në duqan që ka ato me aluminj, unë jam të nduo për të blej sepse unë pelqen shumë. Këtu je rizur që e vogër. Po, okay, ashtu. Erigeta, ne në këtë emision do kemi receta pa tjetër të veçanta që kryesisht do e nga Brazili, por jo vetëm, apo jo? Brazili është mikë se kultura shumë e madhe. Kështu që ne kemi recete nga të gjithë vend nga buta. Edhe ne do fokusojmë atë herë në gjithçka veçantë, se unë kam qef shumë të bëj gjithçka ndryshme që nuk është zakonshme. Edhe kjo është edhe qëllimi i emisionit tonë, sepse jo se nuk kemi kuzhinë në Shqipëri, por puna është mësojmë së bashku edhe nga kultura e shteteve të tjera, po mësojmë edhe gatime të veçanta që ndoshta nuk i kemi hasur në Shqipëri. Po, edhe kjo është veçantë, edhe gjithçka kurioze gjithashtu se kur unë kam ardhur në Shqipëri, gjëra para për të mësuar gjuhën,
Unë kam fituar një... Ti ke mësuar për bërësit, si quen, emrat. Që kur të shkojnë në market, ti gjejmë po, emrat vetë. Por, unë kam thonë për një shoqe brazilianë, në Lima, që ishtë këtu, ma ka ndihmu shumë. Pa? Edhe unë kam thonë të lutën, gjej një gruaj shqiptarë, mm-hmm. që mund të më mësoj bjurek. Edhe thotë, je gatë? Po. Unë nuk kuptova fare gjuhën, por... Po, pe, ndoqe hapat që ajo. Po, bërë. Edhe unë kam fillu ashtu. Unë duhet të mësoj ushqimin tuaj tradicional. Edhe si të zhdukur kuzhina shqiptare? A shumë e shishme. Mendoj se kam ndryshuar pak nga kalimi i kohës. Kush është gatimi më i preferuar? Besoj byreku që e përmendet, që do të ta mësoj. Domat që letës e nol bëj është fantastik bëhet. Shumë. Edhe çingje që ju keni shumë. Mhm. Unë shikoj tani kemi këtu një masë brumi, i cili për ta përsëritur është, kemi pasur qumësht plur, sheqer plur dhe qumësht kondensuar bashkë me lëngë kokosi. Dhe e përzjim dhe sa të kryojt kjo masa homogene tani, e brumit. Po, ne do punojmë pak. Do punojmë brumin? Vetëm për të... Për t'i dhën forma, po për ta bërë akoma më të një traqin. Se është pak... A duhet të lënë të pushoj këtë brumë, apo mund të punoj direkt me njërë sapo e kemi përzirë? Kur ma shumë kaloj kohët, duhet të... A që më shumë forcohet? Po. S'duhet lënë të pushoj shumë. Unë do vendos pak që që pluhë të një, se... Pa, sepse është e njëqme. A te herë. Eshtë mirë që nuk ka... si quhet... Nuk ka rëndesi që ti ke gabuar pikë, sepse në qofë se shumë e butë, vendos... Mund të shtosh. Po, pa? Në qofë se shumë e fort... E fort, mund të shtosh që më është të kondesuar. Bravo, besi, ke mesua shumë i shpejtë. Jo, u marrë vesh ca nga kuzhina, që që kam përshtypjen që këtu do mësoj akoma më receta më interesante. Po. Gjithmonë duhet të ruajt në një qesë, se bëj shumë e fort, edhe ki recetë është bëj 30 imbelsirë. Me këtë si mund të bëjmë 30 forma të ndryshme. Oh, ok. Tani ne do demonstrojmë ca forma. Oh, tani, ku nuk i ngjit një... Atëherë është i duri për të filluar për të dhënë forma, po ja? Po. Atë, ok, në regu. Kështu që ne na u desh që t'i shtonim pak më shumë që më shplur për ta bërë blumin si duhet. Besoj që janë visat, nga që janë mësuar me ëmbëlsirat e kuptojmë vetë nëse ka nevoj për më shumë lëngë, apo për më shumë plur. Po, kom, ne do lëmë pak këtu që mund të thahet pak, edhe fillojmë punë. Edhe fillojmë përgatisim një nga... Ne kemi gjyrusi, shmori. Okej. Okay. Edhe mund t'i japim piktura, prajë. Po. Mund t'a pikturojmë. Mirë, ti bëj format, se pas taj pikturat më vjen dorë shmori. Po, e para ne do bëj bazët, si ato? Po, këto janë modelet, format. Atere, me që kemi këtë mollën këtu, a është molla është... Po, është një mollë që duhet të... Këturoj. Unë do t'a bëj mollë jeshile. Kemi një gjyri jeshile këtu? Po, kemi. Pa. Tëni, duhet të laj durët, se gjithmonë i gjitë pak edhe në duhet hapesi. Kjo është një gjyri jeshile, pëse po? Po, duhet të marrë një pjatë e voglë për të vendosur dhe... Për të vendosur këta? Po. Atër, nga këto? Me letre jo, duhet ato, mund të marrë kjo, shumë mirë. Aha. Okej, okay, pa e vendus pak kushte. Këtu, tabaka e vogël. Tabaka e vogël, në regull. Dhe këtu, vendosim këtë brumin, apo ja. Do ngjyrën e verdhë. Po. Qa do përgatitit? Tani me të verdhën besoj banane? Ne do bëjmë të gjithë pastaj në lyje, kur ne bëjmë këtë okay. Ngjyrë, po, është e bazë. Kjo është baza? Po. Që të marrë brumin këtë ngjyrë, po. Që të mos i ngjyrë e bazë, në regu. Është ngjyra e verdhë ajo që do përdorim, apo ja? Po. E mund të bëjmë edhe... Një herë këm thënë që është... Kër ne punojmë në kuzhinë, si po. Të mos për të bërë imbelsirë, në duhet të bëjmë me serish, si quhet? Me seri? Me serit, po. Pra, po. Se nuk... Që të mos nisim një proceset, pas taj ndalojme atët, të nisim diçka tjetër. Po. Kjo është ideja. Oh,
Okej. Okay. Pas përgatitjes së brumit, pastaj me ngjyrën fillojmë edhe me procesin e formave apo jo. E vendos atë në bukë peshku. Mhm. Është mirë kur ne përdor dorëz se nuk bëj pis dorë. Po... Tani un jam kurioz të di për shembull si mund ta bëjmë formën e bananës, do na i tregosh çik me brumin. Se për shembull kjo forma e mollës është shumë e thjeshtë. Mund të bëjmë një rumbullake. Edhe me një njëjtë formë e mund të bëjmë edhe pjeshkën, mund të bëjmë edhe kajsi. Bravo. Çfarë janë fruta në formë rumbullake? Mund të bëjmë farakolla. Qershi, po, limon. Okej. Okay. Vetëm i ndryshon mënyrën për të vendos karafilën. Po. Po, se kemi përdorur, po ta shohim këtu, kemi përdorur karafila. Kjo është për bishtin. Kemi përdorur edhe një të pjesa e pasme, që unë dhe tregoj, që është ajo pjesa e bërthamës, apo e bishtit po. Poshtë. Okej. Okay. Tani po e vendos këtu unë, që të mos gjuhet duart me boj. La një molë jeshile, po që? Do laj duart prapë, si duart. Nuk e di si më dobit. Mi. Tani përveç mollës, qa kemi këtu frutat të tjera? Rush. Ok, këta e ke përdor për lështrydhen, kam po. Shtypin, se shikot sa pika atje. Kjo do ngjyrën e kuqe. Po, kemi ngjyrë e kuqe, te. Pa. Tani. Tani ma tregojnë që kë, si do përdoret të bërë bananën. Vetëm kaq, shumë e thesht. Pastaj, ne... Në formë gjatësore dhe pastaj japim pak majë, po. Edhe ne lyhet me kafe, me ngjyrë kafe. Mhm. Akoma është pak but. Me ngjyrë kafe, për çfarë do ta lyhem me ngjyrë kafe? Ma shiko si është puna. Ah, okej, okay, po. Okej. Okay. Po tregoj një çik këtu. Është kjo pjesa këtu. Po. Si bishti. Edhe ana tjetër. Mhm. Edhe mund të bëjmë ullimi e bashkojmë me shoqët, edhe hajde të bëjmë belsirë. Edhe kështu zhvillojmë imagjinatën. Na duhet 100 copa, për shembull. Po. Edhe duhet kohët. Po. E duhet të kemi durim, edhe pasion, gjithashtu. Tani lulën shtrydhen do ta nxjerrim në këtë formë. Do përpiqem unë. Po e tregojnë çik për publikun. Po. Për shikuesit. Okej. Okay. Edhe kur ne kalim në kohë, po forsohet. Mhm. Në rregull, kjo është forma që do përdorim për banane. Po. Bëjmë edhe një formë rumbullake që demonstrojmë pastaj mollën për shembull. Po. Mollë. Ne duhet të heq kokrë. Po. Kokrën që ka karafili këtu sipër, po. Edhe lëm vetëm këtë pjesën. Po, një është në fund. Në fund të saj. Po. Edhe kjo është për... Shumë e theshtë. Edhe... Nga ana tjetër, po, që të rinë majela. Edhe duhet të bëj një gjethë. Një gjethë, po. Gjethën edhe atë e bëjmë me bruma, po jo? Po, të gjithë me bruma. Pra, gjethë e është kjo pjesa që kemi shtuar këtu. Po. Bëje parë një topi voglë, pastaj bëj një koshinje... Unë e bëra jeshile të zalojt gjethë e parë. Një koshinje, o, bëj një topë. Aha. Po? Pastaj një koshinje. Okay. Mi, dhe kjo është për të përdorur për gjethen? Po. Pastaj... Okay. Edhe një gjithin. Ma japin një... E bëjmë si kofshë? Po. Po, si kofshë pule, në tuaj. Do një kunjë kështë. Një kunjë, po. Për të vendosu se... Shikose. Ah, ka dhe ato të ndarat gjithin. Në fillim, ti mendoj sot, nuk do dali. Si ka mundesi, pastaj del buku. Kjo është... Po, pa tjetë. Shikose, tani kështu është vetëm pjesë brumi, e? Po. Po, kur merë edhe ngjyrat që pikturohet, del edhe me veçan. Okej, okay, ja dhe forma e mollës, shumë e thjesht për të bugetit. Shumë e thjesht, po. Pastaj limoni, kam për shtypje ndoj një formë limoni, vezake, pak më vezake. Po, edhe është jeshile, komplet. Uh-huh. Është i gjithë jeshil. O, Eriketa, bo kjo forma këtu qa është kjo? Kjo është se kakao. Ke dhe gjuhë por kakao që ne bëjmë çokoladë, kjo është kakao, frutë e kakao. Frutë e kakao, po. Okej. Okay. Shumë e thjesht, sashtu. Me veglë ose me një kunje dhabesh. Okej.
Na demonstroj një çik në formë limon. Limon. Po. Ne kemi një limon atje që mund të shikoj. Kemi këtu? Atje në frutën e... A, këtë këtu? Tjetre. Limoni. Po, limon. Okej. Okay. Mund të bëj më shumë. Po. Edhe ka kemi... një formë si vezake, po. Pastaj? Pastaj vendos pjesë karafil. Karafili nga dy anët, po. Edhe shumë e thjesë e zëbukë. Të gjithë vlerëson. Mirë, është pastaj një lëvizje. Vetëm një përdoret për limonin, apo jo? Po. Vetëm një pjesë. Po. Në rregull. Unë përdor edhe një kunjë, ta vendosë. Do bëjmë rush. Okej. Okay. Duhet 5 topa rumbullake vogël. Mm-hmm. Ti mund të bësh gjithashtu. Po. Që ne bëjmë më shpejt. Për rushin, po. Okej. Okay. Shumë e madhe. Unë e bëra një të vogël. Duhem 5 të tilla apo? Po. Okej, mund të ndajmë këtë. Dhe edhe këtë lloj embelsire ka gjësa fabrikë. Pasniqeri, po? Fabrika që bëjnë një lloj forma që gjësa kanë veçëresi për të përgatit edhe ata shesin formët e ndryshme. Po. E frute dhe gjësa model. Kam shtypje na duhet edhe një vogël për në maj. 6 gjithse, apo ja? Për rushin. Po. A do të bashkëm kështu? 3. Po. Pastaj 2. Kemi një model atje. 2. Po, edhe një në fund. Okej. Okay. A shiko sa nuk mund të shqipë, duhet rumbullake. Po, duhet në formë rumbullake. E kemi rushin këtu, mund të demonstrojmë. Po. Po, ja, ku e shokë këtu. Shikoni sa buku. Dhe më dhe në kemi bërë këtë pjesë, renditje, dhe tani mbetet vetëm për lyrejen, apo jo? Po, edhe mund të bëjnë një gjethe, po jo. Po, dhe një gjethe për rushin, pa tjetër. Eriketa, po kjo që është? Kungun? Po, kungun, edhe një anë tjetër shpitanga, është një frutë braziliana. Kungull kjo. Kjo është kungull, po. Shumë e thjesht për të përgatit, por mua nuk ka shumë veçëresi. Kjo bëhet forma rrethore dhe pastaj po. kemi këto fikat. Po. Që ne i përdorim për... Ose në qovë se ta nuk kanë, por kunje mund të bëjnë... Pra, me këto fikën që ne i japim këtë ndarjen, apo ja? Eriketa, po? Po. Okej. Okay. Ej, shikone, kemi përgatit sa tani. Besoj që... O edhe me kujdes merë po? Për të vendosë një... Ja, po e demonstrojmë qik me lyeri, pjesë në rushit. Tani... Gjeta e shile. Fantastik. Për rushin, qa ngjyre përdorim? Mund të bëj... Blu të erët? Mund të bëj... Apo mund të bëjmë edhe rush të bardhë? E bardhë, e kuqe. Pa. Jeshilja, tani... Okej, okay, po përdor qik rushin e... Blu, kemi këtu blu? Kemi blu, pa? Okej. Okay. Tani qëfar kemi, a? Blu le shtru dhe bëj. Po, na e tregu pak formën që duhet të bëjmë për lullë shtry dhe. Si forma që ka? Mhm. Pra, me maj dhe me gjerë nga, po. Nga fundi. Dhe ndryshime është kur ne vendosë vrimë. Po. A, mund të bëjë edhe darëzë, gjësa shtu, në njëtë... Në këtë formë, po. Vetëm thjesht ndryshimin e vetëm kanë që po. Lullë shtry dhe si i shpojmë vrimë. Po. Dhe gjësa mi ndojmë, unë nuk jam aftë për të bëj një punë, pa të jetë që po. Mund të bëjnë. Mund të bëjnë, vetëm të... Do pak imaginatë. Po, mund të... Nuk është e vështirë, do vetëm pak imaginatë. O, kam... O, dardhë. Shikoni, sa... Po. Mirë? Shumë e thjeshtë. Dardha me ngjyrë jeshile. Po. Okej, okay, ja pa e mbyll, kemi... po, mbaroj edhe rushin. Dhe ndërkohë? Do bëjmë tani lule shtrudhe. Po.
Okay. Por ne kemi këtu gelatina, ne gjeth gelatina që kemi, mund të blejmë. Pa. Ne vendosëm ne për të hidratuar. Pa. E para për të hidratuar, shikoj se është. Si bëhet? Pastaj vendos në mikrovalë për 30 sekunda. Derë të shkrih plotësish edhe në lyjet. Pastaj kemi shkelqim. Pa. Shumë mirë. Ne buka peshke para, se akoma nuk është ne duhet të lyje. Për lulushtrydhen, po? Për të bërë lulushtrydhen, po? Por të gjithë duhet të shkoj në bukë peshk për të tharë ma shumë, pasta një lyë edhe vendos në... Okej, pa e vendos në mikrovalë për 30 sekundë. Të dashu miqët, kjo është një mbelsirë shumë, shumë e shishme edhe shumë e buku. Edhe të gjithë pëlqenë, familje deri pleqeria, kanë qefi. E, unë e bëra këtë rushin, në shumë mirë më duke të këma. Edhe është një terapia, po jo besi? Po, është aktivitet shumë i mirë për të mbledhur së bashkë dhe për të bërë diçka. Tani, darda kanë gjurë jeshile, thamë po? A ma e për gjitha vegle që unë do bëjmë lune shrude. Kune kemi... Unë kam mesua këte imbelsirë, bëjë 25 vitë, 25. E 25 vitë që, para 25 vitë është e ke mësuar, apo kur ishe 25 vitë? Unë ishe në Brazil dhe ka ardhë një grupin nga qendre Brazil, duke mesua këte loj imbelsirë, edhe mua ma pëlqejë shumë, edhe unë kam mesua shumë gratë, fëmijët, që... Mund të bëjmë kjo. Shumë kurs këmë dhënë. Ka kalua kohë? Se është punë? Se gelatina, mirë. Duhet pak kohë, 30 sekunde. Mirë, do lem të pëshoj pak. Unë jam shumë i kënaqë kur bëjmë punë ashtu, si gjithmonë. Tani me vrimë. Tani po bëjmë lulushtrydhen. Po. Ej, unë e mbarova dhe dardën, e. O, shiko? Kjo është fantastik. Herë para, po jo, ose ti ke mesua shumë kohë për para. Jo. Për te? Për piktur më kisha shumë qep. Që që... Ja ka marrë dorën. Nuk është se jam dojnë piktur shumë i matë. Mirë, tani vetë për të... Po ka gjithë dita, be, ta njëros dardën. Një gjithë e vogle do bëjmë. Ta. Një top e voglë, pasta një këshirë. Janë vërtet shumë të tjeshta për të përgatitur. Apo jo? Edhe është një terapi shumë e lezeqme, sepse, sidomos për fëmijët, po t'i futesh fëmijët në kuzhinë. Mendoj e sport e gjitëse. Pa. Edhe fëmijët sashtu. Jo, se ndoj njerë, ne mendojmë që fëmijët t'i mbajmë larkë, se na pengojnë atjet e kuzhina. Po ja, mund t'i apim dhe tyra si kjo, si puna, si që më dhe mua. Po. Që të ngjyrosin këto frutat. Edhe unë kam dëgjuar disa gratë, edhe vajzë, thotë, a ketë, s'kam durim, të lutëm, ne jetën tonë, ne kem nevojë për durim, sepse ne duhet të presëm, duhet të kaloj një kohët. Ndërkohë, jemi duke përfunduar me recetat tona, po bëjmë edhe demonstrimin e lulushtrydhes. Edhe ti e di që ka një formë për të pikturua, sidomos banane. Po. Vetëm majët duhet, pastaj... A, okej, duhet për bananën, po. Okej, japim edhe frutave të fundit, dorën e fundit, si që është ngjyrosja. Filloj me bananën se është më thjeshtë. Do vetëm pjesën e majës dhe të bishtit për të ngjyrosu. Dorim pak ngjyrën kafe. Okej. Shumë mirë. Pastaj për të dhenë ato pikët të ndryshme, si me ndonë që mund të bëjmë? Ato pikat e ndryshme? Po, ato merë një që të bëjmë për ty. Mund të abim që të jetë shumë e hodhë me kunjën? Jo, ne merë penel, i lagë pak me ujë, pasaj levisë. Penelin këtu? Po, kemi shikohë se është banana që ka ti. A, po, ka ato pikat. Po, ja, po i lagëm pak me ujë këtu. Kujdese kemi ngjyrë. Ja, ja, e përdojmë. Bravo, a, besi, urime. Shikohë?
Shumë mirë, edhe unë gjithashtu mund të bëjmë. Se Besit tha që herë e parë që po bëjmë herë e parë, testova dhe shko sa mirë po i bëj frutat. O, të një brume shumë e mirë. Ne do t'i mbaj në qesë gjizmonë, se pastaj forsohet. Kjo që nga shumë e poqëm shumë këta, do duhet ngrenë me njërë kjo. Shumë e, këto, se një gjithë tjetër, këto nuk ka nevoj për pjekje, këto pasi rinë të pushojnë, mund të konsumojnë direkt, apo jetë? Janë mbëlsira. Po, të njo, ne, unë kam një pirun veçantë, po? Për të rinë. Për gelatin. Po, vetën bëjështu. Po? Edhe bende. Okay, që të marrin atë shkëlqimin. Po, shikoni, edhe vendosë në sjell për buk. Ja, po sjell pak. Jo, bukë peshku, me falë. Bukë peshku, okay. Sepse nuk mund të vendosë në paketimi pa të tharët, e? Pa u tharë, po. Pa. Mirë, këto i bëm për demonstruar, kështu që ne kemi modelet që... Po. Po thjesht për treguar edhe shikuesve, ja mund të futim pak dardën atje. Edhe me kunje, ju mund të bëjë shtu, së shtu. Po. Okej. Okay. Dardët të ke lyë? Po, dardë është lyër, po. Kam bëjë shile. Por është, akoma nuk është thatë, e? Ja. Tani, kakao, frutët, që ju e dini, mund të bëjë gjitha vije, ashtu. Ja, këta nuk e kam parë kakao, që që ma të rego ti. Po, ja. Ka një, ka shumë në Brazil. Po, kjo pas ka paka shumë formën e arës. Po. Arës që është në Shqipëri. Edhe okay. Vetën, edhe... A është me guaskë si për si, është e po, fort? Po, po, është e fort. Okej. Okay. Pra, paka shumë fikë si ara jonë, vetëm se? Do lujem pak... Fiks, tani fiks, po t'ishte fiks, për do një marë, bërë kakao, për që? Do bëjmë një pjesë. Edhe kanë gjyrë të kuqe? Ajo, kur është duke pjeku, okay. Bëj pak, si nuansë. Si nuansë, po. Po, ka gjësa loj-loj. Po, përdore dhe këtë dardën, pa e fuste të gelatina, që të marat të shkëlqimi. Dhe kështu mund të përgatisim pa fund forma Eriket, apo jo? Ne përdorim frutat sot, po. Por ashtu si qëtë dhe ti mund të përdorim zemrat si forma, mund të përdorim figurat geometrike. Mund të bëjmë e, trëndafil sa shtu, e shumë e thjesht. Edhe trëndafila, pa. Pra, unë po pastroj një qikë të, sepse edhe minutazhit të emisionit parë i erdi fundi, për të reguar edhe për demonstruar edhe për shikuesit pak, se çfarë mund të bëjnë ata në shtëpi me fëmijët e tyre. Edhe mund të bëjë përshem 100 copa, vendoset në kutia, si ato model pizza që e ka, pa. Edhe ruajt, edhe por një avë mund të punoj pa probleme por festë, sepse vënohë pak për të përgatit, edhe kur ti ke shumë praktikë e shumë shpejt. Pas i përgatitëm brumin, i dham format të ndryshme, ky është një rezultat fantastik që ne kemi, unë po demonstroj ca. Kjo ishte ajo fruta braziliane, si që e kjo? Kaju, kaju. Që ka kashtanja, që ju keni... Okay. Kashtanja braziliane, që kemi në dyqanë këtu, kjo është pjesët. Mund të gjendet, po. Po. Kaju. Dhe kjo është kungulli. Po. Unë po të regoj vetëm disa nga to, lulushtrydhe. Unë po e demonstroj. Po, edhe dhe ka shkelqin, dhe ju mund sepse kemi... Përdor gelatine. Po, e kemi gelatine, gelatine pa ingjurit. Pa ingjur. Po. Dhe pa fund mund t'japim forma të ndryshme këtyre bomboneve që janë edhe të shishme për t'u provuar. Eriketa, unë t'falendroj që ishe me ne në këtë emision të parë, që sigurisht nuk do t'jetë i fundit, dhe që nga javën javën e do të mësojmë recetat të këndshme. Shumë mirë, unë jam shumë rinjohë për ftesë për të marrë pjesën e programën tuaj, edhe me kënaqësi do bëjmë. Ishte ky një emision i cili do të quhet në kuzhinë me Eriketën, sepse Mikesha jonë është ajo që do ta drejtojë në recetat javë pas jave. Ndërkohë që këtu e mbyllim këtë program për sot, duke shpresuar që të kemi dhënë një ide interesante për mënyrën se si mund të përgatisni ca bombone apo ca ëmbëlsira të vogla në formën e frutave. Bashkë do të shihemi në emisionin e radhës me të tjera receta interesante nga Brazili dhe nga vende ndryshme të botës. Miru takofshim. Zoti u bekoft të gjithëve.